Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Do marrin rrogën e prindërit deri në moshën 18 vjeç, kryeministri njofton një tjetër vendim të bujshëm. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar sot në mbledhjen e qeverisë se fëmijët në përkujdese të Republikës do të kenë trajtim të veçantë, fëmijët, prindërit e të cilëve kanë humbur jetën në krye të detyrës, ku do të futen edhe fëmijët e stafave mjekësore që kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19, do të marrin rrogun e prindërit deri në moshën 18 vjeç. Fëmijët e një prindi që ka humbur jetën në mbrojtje të verendit, personat që u përkasin kategorive përfituese, pavarësisht nëse prindi i tyre e ka humbur jetën përpara hyrjes në fuqi të ligjit, të jetës do të trajtohen. Fëmijët e mjekëve që kanë humbur jetën si pasojë e COVID-it, të gjithë këta fëmijë do të marrin rrogën e plotë të prindrit deri në moshën 18 vjeç, ka deklaruar Rama. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.